أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: فصل لربك وانحر. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ضحى طيبة نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالذين تقبل الله سبحانه وتعالى زوج تجرسيس صلواتك dhe përshëndetjet e përzemërta qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur musliman, Allah subhanahu wa ta'ala thot në një ajet kuranor: "Fasalli li rabbika wanhar", që do të thotë andaj të falu dhe prej kurban për hir të Zotit tënd. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Man dhaha tibata nafsihi muhtasiban li adhiyatihi kanat lahu hijaban min an-nar", ai që thërë kurban me vullnet dhe nda për hir të Zotit, ky kurban për të është mbrojtje nga zjarri, pra nga zjarri i xhehenemit. Jam në muaj Dhul-Hijja në ditët e haxhit dhe pas sa ditë do të jetë festa e Kurban Bayramit, dhe kjo festë veçohet me haxhin edhe veçohet me kurbanin që e presin besimtarët ata që kanë mundësi. E të çdo vit kemi folur për kurbanin, kam folur edhe për kurbanin, gjithmonë shpjegohet kjo temë në shkurtimisht lidhe me kurbanin, se çka është kurbani, çfarë dispozite ka dhe kushtet e kurbanit, kafshës që duhet të prej për kurban, kushtet e personit që do me prej kurban, edhe disa rregulla tjera për kurbanin. Fjala kurban apo sakrificë, do me thonë emri i asaj që prehet për kurban. Kafsha e cila prehet për kurban, ato janë 5 kafshë: devja, lopa, bullica, cjapi dhe dashje, apo devja. Por kjo në aspektin gjuhësor, ju thot kafsha e cila prehet kurban, i thot asajna për sakrificë. Kurse sipas shariatit të dietarët islam, prerja e një kafshë të caktuar në kohë të caktuar me një jetë afrim tek Allahu. Njeriu besimtari te Allah subhanahu wa taala afrohet me vlera me grada, domethënë duke bën vepra të mira. Edhe sakrifica për kurbanin është të presh një kafshë të caktuar, domethënë të caktuar, një cekën 5 kafshë, një prej tyre, dev, lop, bullit, cep apo dele, në kohë të caktuar. E ka kohën e cekën të kur fillon koha e presë kurban deri kur, me një jetë për kam për Allah subhanahu wa taala. Por këtë për jetë, për bretë, për dirë këtë gjërë, dhe këtë mishë për shpërndanë, dhe për hamë vetë për Allah subhanahu wa ta'ala. Pra afrimit e ka Allah dhe kërkimi për timit, razis të Zotit duke dirë gjapën e kafshës në ditën e parë të Kurban Bayramit. Lejohet edhe të mënohet prerja e kurbanit, sipas mundësive, nëse kinë ndonjë pengesë ditën e parë, lejohet të prehet në ditën e dytë dhe ditën e tretë, ashtu siç lejohet të vonohet edhe falja e namazit të Kurban Bayramit, ditën e dytë apo tretë. Nëse ka ndonjë pengesë që s'mund ta falë namazin ditën e parë, mundesh ta falë ditën e dytë ose në ditën e tretë. Kjo sipas mundësive, nëse ka pengesa, por qef, jo. Dispozita e kurbanit, çfarë hukmi, çfarë dispozite ka në Islam, apo të mëdhejve Hanefisë, të që mëdhejve ka dispozitë tjetër. Të na Hanefit është wajib, kurse të disa dietarë që janë sunne muakkede, sunet i fortë. E për këtë, të na Hanefit wajibi është pak më poshtë se fardhi, është më i fortë se sunneti. Kush e lën një wajib të na Hanefit për pikë kjefit, ka bu gjuna. A mu gjuna është më i fortë se dhënia e një farze. Pra ta dish një farz ki e gjuna, ta dish një wajib ki e gjuna, po gjuna është më i vogël, më i fortë se gjunohi i farzit, apo lënjes së farzit. Pra dispozita e kurbanit është wajib, për ato që kanë mundësi tash i cekme cilë që kanë të mundësi. Kushtet e atij që do të prej kurban, tash muslimani i cili do me prej kurban do të plotësoj disa kushte, por më i vogël wajib.
Sikur që është haxhi, por më të bën farz haxhi duhet të plotësoj të kushtet. Por më të bën farz zakatit duhet të plotësoj disa kushte. Edhe kurbani, por më të bën kurbani wajib duhet të plotësoj disa kushte. E para të jetë musliman. Kjo normal, se për më afrut Allah subhanahu wa taala me vepra të mira, me grada, me vlera, kush afrohet besimtar, ai që ka besuar Allahun. Pra e pari kusht është që person të jetë musliman, sepse këto duhet të bëhen në jetë. E një jetë nuk pranohet prej jo muslimanit. E trita të jetë i shëndosh në pikpamjen mendore, të çmendurit nuk e kërkohet asgjë. Pejgamberi alayhis salam thotë, "Rufi al-qalam an thalath, la usir rritur nga 3 grupe njerëz, nuk shkruan për ato 3 grupe njerëz. Por fëmijë derisa të jenë moshën madhore, për të çmendurin derisa të shëndoshet, edhe për atë që është në xhum derisa të zgjohet. Për këto 3 nuk shkruan lapse. Pra ai që është më të meta mendore, aty nuk i kërkohet asgjë edhe kurbani që kërkohet. Pra të jetë i shëndosh në pikpamje mendore. E treta të jetë në moshën madhore. Tash, kur të ndërgjojmë të mënyrë të kushtot pse fëmijë sa zban me preja, ban me preja, zban, këto janë kushtet, kush e ka vajxhim? Kush e ka vajxhim me pre kurbani? Por me pas vajxhim kurbani, kushti i tretë është të jesh në moshën madhore. Pra të arrit moshën madhore. Të jetë në vendbanimin e tij, aty ku jeton. Sepse mysafiri udhëtare është në rrugë, kur shkon dikon larg, ai s'ka mundësi ku mund me prej kurbanit, ku me prej kurbanit, ku me shpërndar kurbanin, domethënë ka mund për të. E për këtë, kushti i katërt është të jetë në vendbanimin e tij. Për më bon vajxhim, nëse jo udhëtar nuk e ke vajxhim. Edhe pse i person tjerë kushte kre, por nuk jetë në vendbanimin tënd, në vendin ku jeton, atëherë nuk e ke vajxhim kurbanin. Ta kalon sasinë e pasurisë të tij të përditshme për nevojat e tij. Domethënë ta kaloj 700 gram argjend apo 85 gram orë. Nëse kalon këtë duhet të prej kurban. Pra ka vajxhim. Çka do të thotë kjo? Nëse njeriu nevojat e përditshme që i ka për vendbanim, për ushqim, për veshmallje, për kujdesin e familjes, që është i përkjes për më kujdes për ato, nëse plus kësajna e të i kalon këtë pasuri, një pasuri tjetër, atëherë ka vajxhim me prej kurban. Pra domethënë me pas me mija, me miliona. Nëse ki, shumë logarit, nësë jam i pasër, për me fillu me dhonë, sikur shkanë sadakët e fitri, sikur shkanë zekjati, sikur shkanë edhe kurbani, është një sasi e pasurisë, nëse e kalon, këto më obliguash. Fjalla për shembull të zekjati, sadakët e fitri, për të kurbani. Nëse më poshtje, dhe me thonë nuk i plotën asë nevojt e përdeshme, atëherë ti të takojnë ato, me t'i dhonë dikushit. Për që sa ta këtë fitën apo zekjat në shumë më radhë. Pra, ta kalon sasinë e pasurisë. E që kanë llogaritë dietar 700 gram argjend ose 85 gram orë. Pra nëse ki më shumë se 85 gram orë pasuri, e ki vajxhim kurbani. Apo i ki më shumë se 700 gram argjend, e ki vajxhim kurbani. Apo më shkurt, më qartë me kuptu, nëse ai pasuri kalon nevojat e përditshme, si thamë, ushqimi, veshmallja, vendbanimi, kujdesi familjes kam që jetë për gjetës për ato, jo për pahatën në për këtë katune. Për vllaznitë kanë boka 40 vete, kujshia, nuk e di shka, unë i vallar kujdes në këtë për këto. Për ato shka ki obligim, nëse e kalon këtë pasuri, ki e ma shumë se kjo, ma shumë se nevojët e përditshme, kurbanin e ki e vajxhim. E sa për muslimanve, këtë punë e kurbanit të llogaritë si të shka kjetë. Për tjetë, hajë se kurban bajram, për tjetë për prasni kurban. Nuk është punë tjetëje, është punë vajxhim. Ma i forse suneti ma poshtë e farzi. Nëse e në këtë obligim, atëherë ki bon gjënën të Allah subhanahu wa ta'ala. E nëse shko si pas mendimit ati që ka thonë se është sunë në muaj këtë sunet në forë, nëse nuk e pratë nuk je gjëna. Amu nëse je për ative që thonë se është vajxhim, edhe shkon me këtë mendim, edhe kjo është e mëdhejti Hanefi, nëse shkon me këtë mendim, se është vajxhim edhe nuk e pratë, atëherë ki bon gjënën. Dhe kushti i 6 i personit që do me prej kurban është ta arrit ditën e parë të kurban bajramit. Për shembull këto 5 kushtet, edhe nëse i kije sot, sot nuk e kije vajxhim kurbanin. Sa las var ditë e parë kurban bajramit. Nëse është e shton, nuk e kije obligim, apo vajxhim nuk e kije kurbanin. As dhimbën, as hanë, kur e kije vajxhim nëse beson këto 6 kushtet, të martën në mëngjes, bon ti vajxhim ta presh kurbanin. Të martën nëse i beson këto
Këto, 6 kushtet e kije wajgjë me prej kurbanit. Ma në kiti kushtet sot I ka mësit, nesër mas nesër dilën shtunën, tonën romje, bot I varë. Nuk I plëson të kushtet. Nuk I ki wajgjë me prej kurbanit. Po sot nuk I ki mësit, nesër jo, dilën jo, tonën mas dite I plëson shtë kushtet. Të mosën haloj ki shtë kushtet, bot wajgjë me prej kurbanit. Pra kushti 6 I personit që duhet të prej që e ka wajgjë kurbanin është të arrijet ditën e parë të kurban bajramit me të shkushte. Nëse vdes para ditës së bajramit nuk kërkohet prej këtij kurbani. Natën e bajramit po vdes, nuk e ki wajgjë kurbani. Po tash familja, janë disa rregulla tjera pastaj I vdekur, nëse ka lënë testament, nëse ka lënë familjes, nëse vdes pa prej një kurban ka lënë bare, aty janë këtë rregulla tjera diçka. Dispozita tjera. Amo nëse vdes shembull një ditë para bajramit, amo I ki plotësu krejt kushtet, përveç kushtit 6, atëherë nuk e ki wajgjë kurbanit. Pra të ishin 6 kushtet e personit që do me prej kurban dhe që e ka wajgjë pra kurbanit. Tash kushtet e kurbanit, kafshës që duhet të prej kurban edhe duhet të plotësoj disa kushte. E parë, dega nëse dega nas skemi këto, po dega ti ke mbushur 5 vjet. Lopa apo bollica ti ke mbushur 2 vjet. Kur do prej një lopë apo bollicë, të di ma ka sot bollica, ti ke mbushur 2 vjet. Mos jetë me vogël, me re. Dhe cjapi apo delja dashi ti ke mbushur 1 vjet. Të janë kushtet e kafshës, që duhet të plotësoj për mu prej për kurban. Kurse për dihet thonë dietarë nëse I ka mbushur për shembull 6 muaj, nuk I ka 1 vjet, I ka 6 muaj. Po kur ta përzish me delmë që I kanë ka 1 vjet, nuk dallon prej tyre thotë ajo dhe jo të prej kurban. Por nëse I ka më pak se 1 vjet, ama ndrofshëm nuk dallohet prej tyre që I kanë nga 1 vjet, atëherë kjo lejohet të prehet kurban. E dyta, të mos kenë ndonjë mangësi kafshja të dukshme në trupin e saj, për shembull mos jetë e verbur, të dysit apo një nësi. Të mos jetë sakat në kom, që një e komës mos muj me hec, apo di komës muj me hec me të, sa asa nuk mund të shkoj të vendi ku do me prej të kurban. Për shembull e kje këto atë kafshën, e vendi ku do me prej kje atje. E nëse nuk mund të ecë vetë dhe të vendi ku e prej kurban, dhe me thonë ka mangësi. Nuk ban për kurban. Mos jetë shumë e zaif. Të interesant është njerëzit se të shumë të zonë kanë shpijtje ahiretin në është shpijtje dënjonja. Ku është shpijtje për ahiretin njerëzit nuk I përshëm. Po thëmë, disa, jo ke musliman, disa për nuk I përshëm për ahiretin. Kur është shpijtje për dënjon, nuk e mosin. Kur do me prejt dhimbet nga I ljoho për me hongër, shumë e këshirë ma trashën. Ma mishë, ma të mirë, ma shenjë, kese, më të nësh bari. Po kur është shpijtje kurbani, edhe kime shurdat të varfre për vejtve, familjarë dhe krejtve, se këshirë fort e fort. Mara ke këshirë ma zesë, ma pakidhe, ma dip t'i dale. Mara ke hes krejtë rëthinën ku banon, me gjithë një dirën ma të lirë. Të nërë me ndo pa, ke që pëpre, jetë e prej për Allah. E shpërbi nuk mund të bëgjeni njëtë. Nuk mund me qenë shpërbimi I njëtë, te ki prej një kurban sa ma thjesht e ke gjithë, a gjithë treja mundu sa ma të mirë dhe të shpërdojna për të varfër, e shpërbimi nuk është I njëtë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, kur është shpirti ahireti, je për ahireti, zë është për shpirtin tamë, për vetën tonë, do të gjosh në ditën e gjykimit. E kur në për gjosh e dënjohës, mos garëshë për dënjohën me njerës, garo me njerës për ahiretin. E për këtë pra mos jesh shumë e zërë. Që ta mishë të lopën se më dhe më bënë shqipla, po dimën, kur dalë në fund shumë paki dhe mishë. E për këtë, mos e zgjesh shumë zërë, sepse kafshat duhet të plësoj të kushtet. Mos ta ketë të kutur veshin ose bishtin krejt apo shumicën. Nëse veshin apo bishtin e sa I ka krejt kutur, mos e shumicën, edhe e nuk pranuat për kurban. Por të janë t'i kushtet, mosha edhe mos të ketë mangësi. Ta shkuna është kurma e prejës e kurbanit. Thamë, pas në mos të kurban bajramit, dhe në fund të ditës 3 të bajramit. Thamë, dita e para është më mirë, mas I falet në mos kurban bajramit, me njerë me prej është më mirë. Po thamë, nëse s'kije mundësi, ka në një pengesë, që nuk mundesh me prej atë ditë, banë me shnjë ditën e ditë edhe ditën e 3. Ashton si thamë, banë me shnjë namazin e kurban bajramit, nëse nuk mundesh ditën e parë,
në ditën mundesh atëherë edhe në tretën. Ama jo për pikëqefi. Mos i dietarët janë caktuar ato se janë ato pengesë. Jo për pikëqefi, po sipas mundësive. Pejgamberi alayhis salam thot për ata që e presin kurbanin para namaz kurban bayramit. Të dikun është i presin edhe natën e bayramit. Ai se nesër kam u veshë me teshat, me këmishbar, me kravat, duhet mundru, mos tërpikna me çaj. Për presion edhe nesër shpërndaj mishin. Pejgamberi alayhis salam thot: "Man salla salatana", kush e fal namazin tonë, pra falet si ne, wa wajjaha qiblatana, dhe kthejt në drejtimin e kiblës si shkrahemi ne, wa nasaka nusukana, fala yadhbah hatta yusalli. Thot mos ta presë kurbanin derisa ta falë namazin. Pra kush e pret përpara, ai nuk llogaritet kurban. Kush e pret para namazit të kurban bayramit, kush e pret kurbanin nuk llogarit kurban. Masi të falet namazit kurban bayramit, e ki e pra vajgjë me prej. Nëse ki prej përpara kohës. Se thamë, çka do të thonë fjala kurban, sakrificë, ta presh një kafshë të caktuar në kohë të caktuar. Nëse janë fjala për kurban bayram, për kurbanin e bayramit, pra në kohë të caktuar, koha e caktuar është masi të falet namazi kurban bayramit, deri në ditën e tretë të kurban bayramit, ki e drejta me prej kurbanin. Pejgamberi alayhis salam kur e mbaroi hutbën e bayramit, e mor një tash dhe e prejti me dorën e tij dhe tha: "Bismillah, wallahi hadha anni wa amman lam yudhi min ummati." Pra këtë tregon Xhabir radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam masi e mbajti hutbën e ditën e kurban bayramit, kur zhripe mund një tash dhe e prejti tha: "Bismillah, wallahi të pashallah nga është për mu dhe për ato të mejtë tem të cilë nuk kam prej kurban." Pra për ato njështë që nuk kam me prej kurban mas jetës pejgamberit alayhis salam, pejgamberi bën jetë për të gjithë ato. Domethënë kjo tregon se pejgamberi alayhis salam vepra e tij, hadithi i tij apo vepra e tij janë se kurbanin e ka prerë masi e ka falë namazin e kurban bayramit. Për sa vejta prej kurbanit, pejgamberi alayhis salam në luftën e Hudejbjes transmeton se ka prej me 7 vejta një kurban, lopë dhe djerë. Pra kafshët e mëdhoja, lopa, djera apo bullica, ban për 7 vejtë, më thënë 7 persona me ime një kurban, me po 7 vejtë me po njëtën njërë. Pra me po krejtë për kurban, një me po njëtën për diçka tjetër, për tjetë, një për kurban, një nuk e di për shka. Dhe gjitha ke njëtën e kësaj kafshët të prejtë për kurban, 7 persona. I tejtë e zban, po ban ma pak, ban 6 vejtë një një kafshë mëllë, ban 5 vejtë një kafshë mëllë, a ma shumë se të 7 nuk ban. Pra për një kafshë mëllë dhe jo të njëtë, apo të mojnë pjesë 7 persona. Edhe disa rregulla apo dispozita lidhje me kurbanin. Lejo të hall nga kurbani, nga mishi i kurbanit që tek i prej. Lejo të hall për atë mishin. Ti ushqesh të pastrit, të varfrit, edhe me dal diçka për veten tonë. Lejo kjo. Se pejgamberi alayhis salam me një hadith ku ka thënë sa kuntu qad nahaytukum an akli luhum al-dhahi fakulu wadkhilu. Do të patam ndalu të hani nga mishi i kurbanit. Do tash mundeni me hangër për mishit kurbanit edhe të ruani diçka për vete. Pse kishte ndaluar pejgamberi alayhis salam se atëherë na thuajse një varfëri e madhe. Njerëzit nuk kishin çka me hangër, ndoshta çka me pi. Ai cili kishte mundësi me prej kurbanin, ai do të thonë ka pas mundësi, edhe një tjetër me prej. Apo ka pas pasuri me hangër me pi. E pejgamberi alayhis salam një kohë ka ndaluar sahabëve me hangër nga mishi i kurbanit, pse ta shpërndajnë këtë mish në kurbanit. Për nevojtarë. E pasaj pejgamberi alayhis salam i thot, ju pa të ndalu të hani nga mishi i kurbanit, tash edhe hani, edhe mundeni me rujt diçka për vetë. Pra në varët, as ka jep, e ke dhënë për Allah subhanahu wa taala, as ka ndalë, ai ka mbet për ti. Nëse nuk e pret vetë, por e pret të tërkush, atëherë ai nuk paguhet nga kurbani. Për shembull të kushës s'ka mundësi me prej kurbanit, djerë me na për lopën, vetë nuk mund, nuk ka shtjavë. Edhe merr dikën e pagun për me prej kurbanit. Ajo do të paguhet me pare veç të kurbanit. Jo me thonë diçka, ma preç këtë djerë të jam 2 kilometër. Jo. Do të ta pagush me pare tjera, jo me se tash kurbani duhet të jetë për Allah. E jo ti me kurbanin të bëjsh biznes. E kim të 100 euro tash me nxjerr tira fitime për asaj. Tash i cek me shkan ndaluar te kurbani lidhe me mishën, me lekurën, me tjera. Sepse pejgamberi kurban duhet prej si kurban, pagesat bëhen me
pare tjera, po me diçka tjetër, ama jo me pjesë të kurbanit. Është mirë të prej kurbanit vetë nëse mundet. Nëse nuk mundet, është bile mirë më kom prezent të prej kurbanit. Tash na që kemi kënë gurbet, mos një jekës se shëmërak, se na piprejsh me atje kurban me thonë, hoqja ta është mirë më kom atje dhe nga stjemi. Tash mundësijet janë qëtone, nuk mund me qenë prezent. Është mirë me qenë, nuk thamë është kushti kurbanit, por më të pranu të kurbanit kusht janë me qenë prezent të kurbanit, jo. Është mirë me qenë të prezent kur të prejtë kurbanit, se pejgamberi a.s. i tha Fatimës, bijës të ti, kumi të shhedi adhëhjetëk, fe innahu yaghfiru leke bi awwali qatratin min damiha kulli dhan. Do të shohoj Fatime, shikoj kurbanin tanë duke u prej, se me pikën e parë të gjakut që ka me rrjedh, të falën ti gjunama. E për këtë është mirë me qenë prezent atë, duke po tekbir, duke madhëru Allah subhanahu wa ta'ala. Është me kru të apret kurban një krishter apo një jahudi. Është me kru, dhe me thonë është e pa pëlqirë. Nëse s'ki mundësi të vetë, nuk ka kush me të apret për familë dhe një musliman, atë është me kru nëse e pret një jahudi apo një krishter. Po nëse e pret me njën tënde, lejo, se të një jetë një është lejo, te pa një jetë. A nuk ka me ba jahudia pa i krishteri një jetin e kurban. Te e ban jetë a vetëm punën, e ban e pret. Po kjo ndodha nuk ndodh, por djetarët e kam cekë se është me kru një jahudia për krishter të prej se kurbanin tanë. Kurse në murteti, ose qerfeja, nuk lejo të prej kurban tanë. Kush janë murteta që ka qenë musliman dhe ka dorë për islamin? Me ndo një fjallë, me ndo një vepër, me ndo një besim, ka dorë për islamin, ai asë se si nuk lejo të prej se kurbanin tanë. Po aja së nuk hatë mishë nëse e pret, ka ndë një mishtorin, edhe a i pret vetë lukë nuk lejo të hatë mishin, që e pret murtin. Edhe fej tjera, që është ato zjarëputis, apo që besojnë dilët e shumë në rallë nuk lejo. Pra kurbani nuk lejo të pret një murtet, apo ndë një i fejsket të përveç javdi apo krishter. E pensë sa lëkurën e saj e jetë sadak, ose më bënd diçka prej saj për vetë vetën tante, me lëkurën, a më jo me shikë. E ki plek kurbanin hajnja 170 euro këtë na, edhe shkën e shetë likurën se ti sa gjisë e fitimit, gjisë e kurban me të metë gratis. Jo. Ose e jep likurën sadak, ose banë, e punon diçka për vetë vetën tonë. A më jo për fitim. Jo me maru diçka pasaj me shikë. As nuk lejo të koke e kurbanit të shitët, as kur qënë prej pjesët të kurbanit. Është mirë që sadakja mishit mos të jetë më pak se 1/3 e kurbanit. Tash ta presh kurbanin është mirë ta dash në 3 pjesë. Një t'ja jepsh të varfërve, një familjarëve, edhe një ta mosh për vetën tënde. Pejgamberi alayhis salam kur e prejti kurbanin, i erdhi në shtëpi dhe pyeti Aisha radhiyallahu anha dhe i tha çka boni me mishin e kurbanit. Po do pejgamberi Allah, di pjesë i shpërndava një nala për neve. Pejgamberi alayhis salam i thotë di pas ke ndalë për neve, një pas ke dhonë. Se ato që i ke dhonë për Allah, ato në mbejtë në neve në ditën e gjykimit. A ki që i ke ndalë për neve, aha dhe kri. E për këtë, sa ma shumë tjepësh, ma shumë pjesë e va. Nevojtarve, fukarave, edhe të pasërve, familjarve, gjithë dhe ki drejta me dhonë për mishë kurban, nuk nështë të caknu vetëm për fukarave, si ku shkanë sadakët e fitër në Ramazan. Por kurbani mundesh me dhonë gjithë. Ndahet në 3 pjesë, një për vetë, një për të afër dhe një nevojtar apo besimtar. Nuk lejo të shitet mishi as lëkura, as koka, as një pjesë tjetër e kurbanit. Po ashtu një tjetër send, e cila nuk lejo të shpesh njerëzit po i shkon mendja apo në bën çashtu, nuk lejo të vën kurbanit me dhon pare. Çfarë do të thonë kjo? Kurbani është shenjë më thënë 100 euro. Këto fritë tash janë 130 franka. 130 franka është kurbani. Nuk lejohet të marrë 130 franka që ti fukara apo të jashtë të për Allah. A mu me një jetë në vend kurbanit, jo. Duhet mu prej, mu dirë gjak ditën e kurban bajramit. A janë sadake të shka tjetër, a që mi thonë parën të varë për bajram, për mi vesh fëmijë, familjen, me pregadit bajramit të shka tjetër. A mu kurbanit, në vend kurbanit, nuk i drejta me dhonë pare. Me thonë që të parë të i varë dhe ka le bajram mirë, jo. Duhet të blet kurbanit, të prejt kurbanit, e të shpërndat mishën. E të ndarë të shka për vetë. Pra nuk lejohet të jepët pare në vend të kurbanit, se të kërkot djerë dhe gjakët. Ta shkutu nuk lejohet. Të sadaka mundesh me dhanë.
Nëse jep sadak me qëllimin e jetë në vend kurbanit, kjo nuk lejohet. Të për Bajram të dëshë për këtë pasurinë sadak, nuk na kërkosh, lemosh. Ama të mbejtet ai vaxhik, ai obligimi i kurbanit mbejtet qafën tonë. Nëse nuk e prep, nëse nuk të rgjar, as para ditë asaj kanë jetën e kje atë borxh te Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe Ibrahimi a.s. të gjithë e dinë se prej kur ka mbejt kurbani, është prej kohës Ibrahimit a.s. kur Allah subhanahu wa ta'ala urdhëroi Ibrahimin a.s. të presë djalin e tij Ismailin kurban për Allah ta'ala, kurban ta presë. Edhe Ibrahimi a.s. ishte në gjendje ta presë Ismail a.s. kurban për Allah ta'ala se ishte urdhër i Allahut. E pa në ëndër, edhe të nesërmën dashur ta presë kurban. Edhe Ismail a.s. as pak nuk u friku, fëmijë e kuptoi se duhet të prej kurban për Allah, por nuk e kundështoi as urdhën e prindit, as urdhën e Allahut. Pra Ibrahimi a.s. ishte në gjendje djalin e tij ta presë kurban. Edhe kur çete vjen prej kurban, Allah Ta'ala dërgoi Xhibril a.s. me një dash për xhenetit, ja sjellë Ibrahim a.s. dhe tha këtë dash e kin në djalit edhe me prej kurban. Edhe pra sa ku ka mbet kurbani të prehet një kurban për Allah Ta'ala. Për shkak të normal kushtet. Kur Ibrahimi a.s. ka qenë në gjendje ta japë djalin e tij kurban për Allah. E çka puna me muslimanët e sotit, anë mban botës 100 euro të bën sham. Andaj ta vesh në Bajram, atë në Bajram ja argjon 100 të shëti. E 200 e ma sham. Kjo është tregon se sa i përgatitur, sa i devotshëm te Allah subhanahu wa ta'ala. Në thonë me 100 euro, apo 130, apo 150, apo 170, matët, peshot ajo bindja jote që ki ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Mos të pëqon. Këtë nuk kemi të fort, ashtë nuk të me heshu se nësë përë, nësë kemi asë interes sa gjamias, nësë kemi interese për kurban për diçka. Por, ti si musliman kuptoje, thamë në fillim, kurbani nuk kanë diçka tjerë. Se si me bojnë disa njerë, ata presë, mos ta presë. Së për di për shka me po, shka po thute, që për shka po thute, zotë që ka thonë. Nësi person të kushte kje vajgjë, edhe u kri. Nuk ka mund e ti shka pëtojna. Kurbani është vajgjim nëse i kësër kushtet. Ma pak se fargjim, ma nërë se sënetit. Nëse e për piktjefi, ki pojnë gjunat Allah ta'ala. A mi o thamë sigur gjunat që e të një farës të Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kush i kësër kushtet, kushtet e aj person që kësër kushtet, e ka vajgjim të prej se kurban. E tash njerëzit, ku vjen kurban Bajrami një arina për interneta, ku është Mali, veçojnë në Palestina që. Sa gje është 70 euro shembo. Se këto të na shumë shrejnë për libe, po mirë dhe aporën për të efë, kuptoj një herë për gjithmonë, na këtë që mi të i kuptu në të. Kur të efë një sadak, ti me zemre kam për Allah. Edhe ja pa ti nevojtarës fukaras, ja pa ti që të bon sadakën, zekjatën, që të bon kurban të jepë për Allah. E ta shaj që ka ban, atë ka lip shumë, atë ka lip pak, ti një jetë në ki pas për Allah, ti të regjistro që është e ki pas një jetë. Inna me në amalu bë një jetë, vjetën të rështu si pas një jetë. Ti ki pas një jetën për Allah. Ta shka punë shme po analiza. Jo, shumë se në këtë tonë për lipin, përqetje në Palestina, po përqetje në Afrika, atje 50 euro ishte, ta shme me thonë ti po ban të rekti, po ban biznis me këto pazarlëk, me shka më se vahë. Atje 50, këto 70, atje 100. E kush po ta garanton ti se ka umri atje në Afrikë. Po që pagujt e posta, edhe po shkojnë. Po ku vetit se që të parët e tua, që përqenat e të posta, e me së të parën, do është të shkojnë e pagujnë atë kasapin që e pra, do është të pagujnë të shka tjetër, në thonë të shka e të shirë, nuk kanë të shka e sigur. Për qotin në Afrikë, s'ki në Afrikë kur gjënë s'dajt, as halë, as kur gjënë s'kje, që kërkase që ku qështë përqenat e në Afrikë. Po që këtë organizohet, ama i sigur, se shkon, parja jote, a i sigur se ka mu prej kurbani për ti, imi jote e kretë, ka mu cekat e ka mu njetë për ti. Sot disa punë të islamit, janë bon kanë fillu njërë mi bon biznis. Qoftë a i haqë, qoftë kurbani, qoftë sadakas, zekjati, qoftë e tjetra, se loj organizate, loj shëkjate, hapin si të në për ato interesën do shtë atë tveks. Po të full për kjesë, po të në bete kam kapim, po për gjitha tipe e ka dhe për haqën, pa haqën është haqë. Pse të 5.000, ki 5.500, ki 7.000 shenë, a 4.000, 3.000. Kurbani, po mirë, haqë për të me në vendin të në, po sua për Maqedoni. Po të gjap djenja, s'ka me pa shumë dalim, 150. Dela, a do t'i këtë një 2 kilo ma shumë, që do t'i kilo ta shumë 50 euro sheku ma shrejta,
apo lopë, që kanë bon, kanë luftu mos morin poste. Që është përgjësi e madhe. E merë në qafë një popë. Shkon e merë në qafë pasurinë ati popë. Nështë nuk e qënë vendin e duhur, nështë nuk e shpizon atë pasuri që është duhur si pas islamit. Ja ke mjetë barët njerëzve, a ke qënë vendin e duhur, a ke prajtë kurbanin si duhet, e gjitha këto, dhe më thonë, ti e përgjes në isën ditën në gjëgimin. Mos u banë, mos moshën ti e fej, unë e për organizoj shenjë bëllëharë, apo ja vinë haqën që duhet. Unë e për organizoj në mbjetë kurban, apo ja vinë kurban që duhet njerëzve. Se ne s'kemi me dhënë logaritë Allah subhanahu wa ta'ala. Gjemati s'ka me dhasë një pikë logaritë. Që është në 130, është kurban në 110, po që? Ta është përgjësia që ti apo është organizon. Gjemati e kriti obligimin e vetë. Ama te mendo se kemi me dhënë logaritë Allah subhanahu wa ta'ala. Qoftë ai haxhis, qoftë zakatit, qoftë kurbani, sadakat e fitrit, gjitha tjerët që i bën ato tubimet pasurisë, se është pasuria e njerëzve, e pasuria e njerëzve duhet kur ta mish përgjegjësinë duhet të argjosh ashtu si duhet në vend të dur, në punë të dur, edhe siç na ka porositur Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E mos vonë shumë gara për mur posën se rasti se vallahi është përgjegjësi e madhe. E po Hanife e kanë rrek, e kanë burgos e shkak i vdekjes së tij ka qenë burgimi e rrejna që ja kanë bërë po Hanifët, vetëm mos të bëhen gjikatat. Aso njerëzit japin rishpet, japin bara se njofsive shkonon gjikas, bona polis, bona nuk e di çka. Ama e kanë harru përgjegjësinë që e kanë nëse te Allah subhanahu wa taala. E lutim Allah subhanahu wa taala që këto obligime të Allah subhanahu wa taala të krijim ashtu siç na ka porositur Allah dhe siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çdo vepër që e bojnë ta bojnë për Allahun taala. Çdo vepër që e bojnë ta bojnë për ahiretin tonë, që ta gjejmë në ditën e gjykimit ashtu të plot. Dhe në fund Kurban Bajramin normal është me 21 gojë, domethënë ditën e madhe. Alhamdulillah se vetë kanë shkëti. Se ka pas raste që dikush thanë dikush mortën, si vetë kanë krejt me 21 gojë, ditën e madhe. Në kalendar që në harru me shkujt kur falet zabaj, kur falet namaz Kurban Bajramit, letën e këna nuta është të dira normal, po sabaj falet në 6:10, namaz Kurban Bajramit falet në 7 gjithë. Sabahin 6:10, kur namaz Kurban Bajramit 7 gjithë. Edhe çmimi i kurbanit për si vjet për timet 18 është 130 franka. Kush do të prej kurban bilet deri dillën nëse do të prej kurban të sjellë para se po ka rrotën e ditën e Kurban Bajramit, ditën e Bajramit do të jeni kurban me prej. A fal, pa dhe jashtë nuk kemi as dita as kurrë me dalë tash me prej. Do të mor parë me quajtje në vendin kësuar me fëmijët dikon, me gjithë kurban, me gjithë personat ta prej kur ta bëja. Ta kuptojmë pak se jemi ku jemi këto krizë, nuk kemi mundësi këto, me pas në shtatë që jashtë, edhe ditën e Bajramit kishë mujtë me prej, edhe ditën e tretën, a mos i kemi atë mundësi. E për këtë, kush do me prej kurban, bilet deri dillën në të sjellët tollët, edhe na më organizuar që poshtë me çu parë dhe mu prej kurban, inshallah Allah taala. Haxhi që ka shumë në haxh ja pranon haxhin, ato që duhet me prej kurban ja pranon kurbanin, edhe ne na mëson të arrijmë ditën e Kurban Bajramit të festojmë bashkërisht të gjithë muslimanët ashtu siç ka hir një muslimanit. Walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha.